I gjithë fluksi emigrantëve apo turistëve që kanë hyrë në Shqipëri nga 15 dhjetori deri në fillim të janarit, përkthehet në qarkullim të shtuar të monedave të huaja dhe shpenzim parash në vendin ton, duke dhënë ndikim pozitiv në ekonominë e brendshme. Nëse futen territorin e Shqipërisë 110.000 qytetarë shqiptar emigrantë dhe 20.000 të huaj dhe ata shpenzojnë secili nga 50 deri në 100 euro për 24 orë, kjo është një shifër shumë e madhe fluks parash që hyn në ekonominë shqiptare. Operatorët turistik thonë se 2020 i dha një shuplak të fortë turizmit, ndërkohë që krahasuar me hyrje-daljet në vitet para pandemisë, shifra është e papërfillshme. Një vit ndoshta nuk ka qenë ndër ato vitet e zakonshëm dhe me prurje të madhe. Destinacionet e preferuara mbeten vendet europiane, por edhe disa nga vendet e rajonit. Përreth Italisë, qytetet italiane, pasi nga Shqipëria janë afërsisht 18 destinacione që nisen nga aeroporti Rinasit. Ndërsa destinacione në rajon, përmendim Malin e Zi. Ekspertët turistik thonë se udhëtarët që kanë hyrë në Shqipëri nuk kanë patur probleme në kalimin e tyre, pasi janë kryesisht persona me leje qëndrimi apo edhe me nënshtetësi në vendet ku jetojnë dhe punojnë. Pra, kanë dokumentacion të rregullt.